Elke ta Vezio është një nga personazhet më me influencë të ekranit shqiptar. Alketa është shembull për gjithë moshat, nga vajzat e reja deri te nënat me fëmijë. Si pasoj, moderatora jep her pas here këshilla në rrjetet sociale. Së fundmi, ajo ka zgjedhur të bëjë një mini intervistë në Insta Story dhe padyshim pyetjet kanë qenë të shumta. Një nga ndjekësit e ka pyetur nëse do të kishte dëshirë për një fëmijë të tretë dhe përgjigja ka qenë pozitive. Po, dy binjak më shkojnë më shumë tani. Nuk mungon as eksperienca për të rritur në mënyrë praktike dhe sportive, ka shkruar Alketa Vesiu, duke i befasuar të gjithë.